nuk është... Autoriteti Konkurrencës zhvilloi një workshop me temë Advokacia e Konkurrencës, ku morën pjesë gazetarë nga media të ndryshme. Gjatë këtij workshopi u paraqit roli i Autoritetit të Konkurrencës në sigurimin e një konkurrence të lirë dhe efektive në treg. Denar Biba, kryetari i Autoritetit të Konkurrencës, dha eksperiencën e tij mbi rëndësinë e mbrojtjes së konkurrencës së drejtë. Një autoritet konkurrencë duhet të ketë sensibilitetin e nevojshëm ndaj biznesit. Nuk është aty as për të rënuar biznesin, as bizneset, ne jetojmë në kapitalizëm. Le të tentojmë të kontrollojmë sa më pak që mundemi në lidhje me biznesin. Por ndryshe, biznesi është i lirë të bëjë të gjitha, të krijoj transakcione, të hynë në marrëveshje me një tjetrin. Është përcaktuar një ligj, janë vendosur disa limite nga legjislatori, në respekt të asaj se çka bër popuj dhe shtetet të tjerë më të përparuar se ne. Ligji ynë praktikisht është një, nuk po them një përkthim literal, po një adaptim i legjislacionit spanjoll në lidhje me mbrojtjen e konkurrencës, është plotësisht i parafruar me të drejtën europiane, me akite BE-s. Në procesin screening unë e kam thënë disa herë dhe nuk mëtoj asnjëherë ta ripërsëris që performanca e autoritetit të konkurrencës ishte thjesht e shkëlqyer. Workshopi u zhvillua në formën e një diskutimi interaktiv, kur përfaqësuesit e autoritetit u përgjigjën pyetjeve të gazetarëve, duke ofruar sqarime dhe detaje të rëndësishme mbi veprimtarinë e institucionit dhe ndikimin e tij në tregun vendas.